është pati shtet dhe fatikisht un jam i ani më bëhet pak qefi me këtë gjë, se un kam vite që kanë paraemëruar që këtu do vinim. Kur asnjë, kur asnjë nuk e besonte, apo jo Elias, si ti e mban mend. Kam thënë që shiko qëllimi ti është ky. Ha, të gjitha këto i bëhet thonë sot. Un me modesti ti kam thënë vetë ty, kam thënë gjithandej, që qëllimi ti është të shuaj opozitat, mundësisht të shuaj çdo lloj zhurme që mos e bezisin në veshët e ti. Ai ka qëllim tjetër, ka qëllim pikturoj Shqipërinë sipas stilit vet, sipas shijes vet. Çdo gjë tjetër që e bezdis dhe që i bën kundërshti të fort, duhet zhdukur. Dhe fatikisht po ja arrin qëllimin. Në datën pas nesër, kur i bie pasesë Dajden, vjen Blinkeni në Shqipëri. Ja do ta diskutojmë edhe ardhin e Blinkenit. Jo se i kam ka dëgjuar, jo se kam dëgjuar që thonë që ka sa njerëz që thonë nga këta që kanë dëshirë ta shohin keq. Po. Që thonë më shumë që Blinkeni do vi për të rrequr veshin se është ajo puna e Megonigarit. Kam butalli që janë bullshit. Blinkeni vjen dhe përqafoi dhe thotë, "Va, ty të kam këtu, vazhdo, hec para." Kjo është mesazhi. Ja, do ta diskutojmë. Kush është mesazhi që do t'japi? Unë po them se vjen me Gonigalin në ditën që vjen pikërisht ditën kur jep vendimin për Gonigalin. Do shohi mesazhin dhe japi Blinkenin. Që t'jap mesazh mbështetës, më që jo ti thot, ç'do i thot, s'ka nevojë të flas. As zyrtar amerikan, unë nuk e lidh me ditën e Gonigalit. Ti mendon që Blinkeni mund të ndikoj drejtsinë amerikane? Po, derisa vjen këtu në momentin, domethënë që mund të ndikoj. Unë them që mund të ndikoj. Ja. Po pse do të gjyqim me Gonigalin në Shqipëri? Në nivelet lartë ndikon gjithandej. Po është drejtësi që ka hetuar presidentin e saj më. Sa qeshi me të madhe Rama kur e pyetën gazetarët. Po qeshi se do të thotë kjo? Ardhja e Blinkenit me ditën kur do të ndodhet. Unë beson Rama, unë beson Rama. Qeshi dhe u largua apo jo eksel. Unë nuk e di Antoni si e beson, por unë mendoj që nuk ka lidhje fare me Gonigalin. Unë fare, unë mendoj që Blinkeni duke qenë në një vizit zyrtare me Kamala Harris, me zonës presidenta në një summit në Munich. Konferencën e sigurisë. Konferencën e sigurisë është ka gjetur kohën për të shkëputur dhe për të ardhur në Shqipëri. Një vizitë të një sekretari shteti amerikan është shumë e rëndësishme për Shqipërinë. Ajo që lidhja që bëhet me Gonigalin është sepse dhënia e vendimit për Gonigalin e morra sa ditë do ishte në lajmet e para për disa ditë në Shqipëri. Apo jo? Po. Ardhja e Blinkenit e zhvendos lajmin dytë. Ardhja e Blinkenit që takon Ramën, që jep mesazhe për kundër non gratave etj etj. Atë kjo? Kthen mesazhe, e kthen përmbys atë do të sillte me Gonigali, gjyqi me Gonigali. Pra ka në favor Ramën. Pra i bie ka në favor edhe Ramën, ardhin e Blink. Sigurisht, okay. Kështu e kuptoj. Jo, në çonse do bëjnë. Ja, pra departamenti shtetit, pra shefi i departamentit shtetit, valla, i bëjnë çok Ramën, e kuptoni se ku jemi apo jo? Nëse e bën për çok, ju e mendoni vërtet se është akoma, sepse ti e bën për çok Blinkeni. Është akoma si për Blinkeni që japin këto zotë. Është akoma më një mesazh akoma më i fortë për programës. Dhe kjo do shifet. Çfarë është çok? 16 do shifet. Çfarë është vizit zyrtare për një vend të cilin vlerësohet për qendrimet që kanë mbajtur në rajon dhe më tej? Është prapë një koincidencë që shumë favorizuese për Ramën, por ne nuk mund të hedhim tani ide që jo, rrugë, hipoteza. Ajo ndodhi që konferenca ishte në këtë datë dhe ajo do shkëputet për të ardhur në Shqipëri. Dhe kjo i jep pikë Ramës. Kjo i bën Ramës ditën e vet më të keqe politikisht në kuptimin që do të gjithë do merreshin me Gonigal, ja kush e paguaj me Gonigal. Po vetëm një sekondë. Çfarë pritet? Çfarë dua të pyes? Seksionin që ta diskutojnë më. Çfarë vendimi? Jo, jo, çfarë pritet dalin do gjë që s'ka dal, dua të them. Jo, s'ka, nuk është ajo. Ta pyes pak eksionin tani. Nëse sot me Gonigal ka pranuar fajin dhe thotë që po, un kam marr para nga qeveria shqiptare. Për të punuar. Po e ka pranuar ai këtë. Pro kundërshtarëve. Po, dhe ka pranuar vendimin gjykat. Do rikthehet ajo vala e sunë, do rikthehet do datën 16 se do bëhet zyrtar. Po deja vu thjesht, shtohet vendimi pra. Për fundimtar, po. Po Anton, pra ti e dëgjoj mua që elementet e reja nuk ka pra. Elemente s'ka. Ne nuk e dimë se do ketë, po më sa nuk pritet të ketë. Por në që se do këthejshin ti, do këthej vala anti-Rama për filmë e Gonigalit. Ti thua propaganda anti-Ram do ngjiste, thua ti. Propaganda anti-Ram do ngjiste. Do rikthej, të një efektin nuk e di se do ishte, po do rikthej ajo valë dhe do kishe argumente, ka dhe se ka argumente ajo dosje. Që argumenti parë është kjo që aje pranon dhe gjukata amerikanë pritet të dënoj, për një... A nuk ka thënë që ka malë nga Rama? A nisi nga koka nëse më lejoni... Tani, kundër një partije. Qani të lutem, ta nisim nga koka me që ti hyre tek vizita e Blinkenit. Të pyes Eksiolën, çfarë dihet më shumë nga vizita
nga agenda që Blinken do të ketë në Tiranë njerëz si fillim. Në fakt, Erla, kur javën e kaluar ka dalë lajmi për herë të parë, asnjë prej institucioneve shqiptare, të paktën kryeministria, por edhe ambasada amerikane nuk e kanë konfirmuar lajmin, kanë qenë shumë hermetik deri në daljen e një deklarate nga ana e Dash, Departamentit Amerikan të Shtetit, ku konfirmonte që gjatë kësaj jave sekretari amerikan i Shtetit Blinken do të ishte në Europë, në konferencën e sigurisë në Munich që mbahet çdo vit dhe po ashtu do të kishte edhe një vizitë të shkurtër në vendin tonë. Gjatë këtyre ditëve kanë qenë dhe vjojnë tjen hermetik grupet e sigurisë Blinken ndodhen në Tiranë ekipet të cilat merren dhe kanë procedurën e tyre sa i takon ruajtjes fizike. Ai do të vi të enten në datën 15 në Tiranë, do të ketë një takim kok më kok pas dite me kryeministrin Rama. Kok më kok, okay. Dhe më pas do të shkojmë drejt një konference të paktën deri më tani, kjo është informacioni pas ditën e sejntes, do të ketë dhe një takim me në SPAK dhe një do takohet me Kreun, Altin Dumanin. Të paktën po, kështu është raportuar deri tani. Kështu është raportuar deri tani dhe këto janë informacionet që kemi, po ashtu dhe një takim në ambasadë, të paktën gjatë vizitave të tilla, kur sekretari amerikan vinë në Shqipëri, apo edhe zyrtar të tjerë të shteteve respektive, nuk i kanë evituar asnjëherë dhe takimet që kanë me stafat e ambasadave, dhe në këtë rast dhe ambasadës amerikane. Dhe më pas ai do të udhtoj drejt Munihut, ku do të marr pjesë në konferencën e sigurisë. Unë në fakt vetëm nuk do doja të bëja replik me Çanin, por thosh diçka për çfarë? Të shtoja diçka në lidhje me gjyqin dhe ardhjen e Jo, bëje pse? Jo, unë do të qëndroj tek rolin si reporter, më duhet të qëndroj unë. Mendoj që është një rastësi ardhja në Tiranë dhe fakti që përkon me datat dhe me gjyqin e Megonida dhe nuk besoj që është një... Ata thash dhe unë pra, jemi dakord. Unë të thash që nuk ka lidhje me Megonida. Me Antonin e kere, me Antonin. Ja ta gjithë e kreshniku së si eshe. Mesazhin do vjen Kastilia i. Dhe Shqipëria është vendi hyrë, dhe diçka fundi dhe Shqipëria është vendi më me pak probleme në rajon, ndaj dhe zgjedhin Shqipërinë. Ndaj dhe zgjedhin Shqipërinë dhe vendet e tjera. Po. Se thani ju se cëni, po. Se po vjen Blinken në Tiranë sipas teje. Në radhë parë do isha i lutur që për seriozitetin e emisionit mos harxojmë asnjë sekond për kohë duke u marrë me supozimet që Blinkeni vjen për Megonigalli, sepse është fyerje për emisionin, për inteligjent, për çdo kënd, për një arsye shumë të thjeshtë. Pse? Sepse zyrtarët amerikan dhe shteti amerikan ka një praktik të caktuar në mbrojtjen e diplomatëve dhe zyrtarëve tyre në arenën ndërkombëtare. Pra, edhe sikur të kenë kriminal në radhët e tyre, kur janë në raporte me ndërkombëtare apo në agjendën ndërkombëtare, ata kur nuk i shesin zyrtarët e tyre. Pra, ka një lloj diskrecioni, të cilën ata i mbrojnë në çdo lloj rasti vartësit apo përfaqësuesit e tyre të administratës apo të diplomatës. Jo, ku hyn kjo, thot zoti Abilekaj, pra ne nuk po themi që ai do shesi, në thonjë za, në këtë vizit me Megonigali, në? Pra, edhe si... Por po vjen të takoj të paktën si që pretendon dhe opozita atë që Megonigali ne korruptoj në një farë mënyre. Pra ndaj edhe mund të ketë një mesaj për të dhënë. Jo, mos ka dhe. A mund të vi për një që shqipë të efekti me Megonigali që prisa shumë së të bro. Si e ndon, djes? Ora, që ta bëjmë si djelo. Me Megonigali, dhe kjo, efekti i gjyqit me Megonigali dhe Shqipëri dhe i qështjes që ka pasur gjithmonë, do rikthehet me vendimin e gjykatës. Vizita do shuaj këto efektet, ka që, jo se vizita bëhet për këta. Po, dakor, dakor. Do i shuaj, po. Pra, që ta mbyllë me një fjali, qështja me Megonigali konsiderohet qështje e gjykuar, që do të thotë SPAK-u nuk mundet të hetoj apo gjykata speciale më vonë të gjykoj për te gjykimit që ka bërë gjykata amerikane. Këtu e mbyll të histori dhe të themi tek agenda e pse vjen... Pra, ti e shef kot, jo, me që e përmend e vetë kështë, ti e shef kot edhe çështjen që ka hapur SPAK-u. Për Megonigën. Po kjo është tem tjetër. Mirë, okay, tjetër, dakor. Kjo është krejt tem tjetër, nëse SPAK-u e ka hapur, ku unë po them, Blinken, edhe sikur çështja të jetë plot nga SPAK-u, mund të flasi për 1000 çështje të tjera të SPAK-ut, po jo për Megonigalin. Po. Jam duke thënë, çfarë po thuaj për agjendën ndërkohë?
pra, për agendën, mendoj që është shumë e qartë. Për sa i përket takimit me Ramën, mendoj që jo rastësisht është zgjedhur Tirana, ndryshe nga një kryeqytet tjetër ballkanik që mund të ishte, për shkak të prioritetit që japin marrëdhënies me Shqipërinë amerikanët, Washingtonit, dhe për shkak të çështjes padyshim të Kosovës. Mendoj që do të ketë një mesazh të drejtë për drejtë edhe indirekt edhe për Prishtinën, ashtu si jo rallëherë ka ndodhur që përfaqësues të lartë amerikan kanë ardhur, domethënë në atë shprehjen kanë trokitur ndritare që të dëgjoj dera, kanë ardhur në Tiranë që të dëgjoj Prishtinën, edhe për shkak të marrëdhënieve të thyera të Washingtonit me Prishtinën dhe me qeverinë Kurti. Mendoj që Blinken ka ardhur që të përcaktojë një lloj mbështetje që i jep qendrimeve të Tiranës, duke hedhur indirekt kritika për Prishtinën në vazhdan edhe të mesazheve që ata dhanë në Këshillin e Sigurimit. Për sa i përket pastaj agendës tjetër. Jo, për takimin me Dumanin, që do zhvilloj takim me Altin Dumanin. Po, pra, atë po të thamë. Kok më kok, po. Po. Tani, kjo është pak sui generis, sepse nuk ndodhë që një sekretar shteti Amerikan të shkoj në një shtet tjetër? Europian, apo në një shtet tjetër, jo Europian, jashtë BE-s, dhe të takoj një prokuror. Pra është rast shumë i veçantë, që du më thënë të takojt me kryeministrin, të takojt edhe me, dhe jo me prokurorin e përgjithshëm, të takojt me prokurorin e prokurorisë speciale. Sepse Shqipëria ka prokurorët përgjithshëm. Pikërisht, dhe pse po ndodhë kjo përjashtim, pra? Pse po ndodhë kjo përjashtim? Mendoj që për t'i dhënë një mbështetje të fortë, për t'i dhënë një lloj oksigjeni prokurorisë speciale për çështje të cilat po heton dhe që pritet të hetoj dhe për ta çliruar gjithmonë sa më shumë nga ndikimi politik dhe nga presioni politik. Unë jam nga ata që mendoj që të paktën Altin Dumani, nuk them të gjithë prokurorët e prokurorisë përgjithshme, Altin Dumani mendoj që është jashtë ndikimeve dhe preferencave të Edi Ramës. Nuk është njëri që kontrollohet nga qeveria Rama. Dhe sigurisht duke mos u kontrolluar nga Rama, përbën një rrezik edhe për Ramën, edhe për opozitën. Dhe mbështetja diplomatike që po vjen t'i japi sekretari shtetit amerikan, gjithmonë e më shumë pritet që të ketë një lloj vazhdimsi në çështjet që në goditjet që do nuk mendoj që do të diskutohet për çështje konkrete. Dhe për emra konkret, për Megoni Gallin, as për jo, nuk mendoj. Do jetë një mesazh i përgjithshëm për pavarësinë e drejtësisë dhe institucionit. Thonë që është